sulme me autor të pazbuluar deri në tash në veri të Kosovës dhe njësoj edhe në Maqedoni. Në familjen e Selver Haradina, i cili mbeti i vrar, është hedhur një bombë dhe janë plagosur disa familjar të tij. Njëjtë pas disa ditësh ndodhi një sulm pa autor në një fshat të Maqedonisë ku 4 të rinj u vranë derisa po zinin peshk dhe një tjetër që u cilësua si dëshmitar i vrasjeve u vra më pastaj duke quar në 5 numrin e të vrarëve. Gjitha këto kanë ngritur spekulime të ndryshme se për çfarë po bëhet fjalë, a në akte terroriste të organizuara, kush qëndron pas tyre dhe për shkak se ende nuk dihen autorët, kanë vënë edhe shumë dyshime dhe kanë nxitur shumë debatet për ndoshta edhe motive etnike. Për diskutuar lidhur me gjitha këto dhe reagimet që kanë pasuar, kanë ftuar sot në studio zotin Ezmedin Spahiu, analist politik, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Deputetin e PDK-s në Kuvendin e Kosovës, zotin Behar Selimi, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Nga Shkupi na vjen zoti Artan Grubi nga Bashkimi Demokratik për Integrim, mirë se erdhët. Faleminderit. Dhe eksperti i sigurisë, zoti Akim Musliu, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Zoti Spahiu, ju e keni cilësuar pra pa e kujvoke si një rast terrorist në një shkrim tuaj rastin Spari të veriut Kosovës. Përse? Po, është akti i pastër në terrorist me vetë faktën sepse në vetë definimin e terrorizmit është friksimi i tjerëve, jo vetëm i objektit viktimës, po i gjithë tyre. Ne kemi rezultati i këtij akti terrorist është që tani mbi 40 familje nga veriu i Kosovës veç i kanë lëshuar vatat e tyre, janë dhe po në shtëpiat e tyre dhe janë shpërngulur, që tregon për efektet e këtij akti terrorist. Është kur përmende autorët e panjohur, zakonisht autorët e panjohur janë kur i bëjnë shërbimet inteligjente, veprimet e tilla. Se kur në rastet e zakonshme, në shumicën e rastet, kur bëhet për hakmarrje, kur bëhet për ndonjë rast konflikti pronësor, që po diun, një rast i zakonshëm mes njerëzve, ose grupeve të ndryshme, qoftë mafioze ose grupe të ndryshme të interesit, to merren vesh edhe vepron në një mënyrë apo nuk vepron drejtësia, organet e policisë e tjerë. Po kur është fjala, kur bëjnë shërbimet inteligjente të vendeve të ndryshme, ajo maskohet dhe në mënyrë të tillë që vështirë është për të zbuluar. Ndoshta ndonjëherë zbulohen, por është natyrisht shumë e vështirë. Fakti që ndodh në veri të Kosovës edhe në Maqedoni, për mendimin tim këto janë gjëra të lidhura dhe këto kanë një adresë. Ju i lidhni? Po, kanë një adresë kanë Beogradin dhe shërbimet inteligjente të Serbisë, të cilët tani në kohën kur shtrohet në çështje veriu i Kosovës, dëshirojnë që aleatët kryesor të Kosovës, Amerikës, të shkaktojnë probleme edhe në Maqedoni. Po kjo është një hipotezë, nuk keni dëshmi për këtë? Sigurisht dëshmit janë për policinë edhe për gjykatësit, për hetuesit, po fshati që shihet kallauz nuk da. Unë kujtohet njerë kur profesori Iva Banat shpjegonte për atë se çfarë janë marrë vesh Tuđmani edhe Miloševićin Karađorđev, një student reagoi tha se mund të flisni me kaq sigurie që kur akoma nuk janë zbuluar arkivat, akoma nuk dihet stenogrami, nuk është zbuluar stenogrami i bisedës Tuđman Milošević. Ai profesori përgjigj tha, po mund të flasim sepse nuk jemi idiot, nëse nuk e kemi parasysh stenogramin e bisedës Tuđman Milošević, e dim që ka ndodhur pas Karađorđevës, ka ndodhur Vukovari, ka ndodhur Srebrenica, ka ndodhur Dubrovniku, dhe ne mund të flasim me siguri të plotë se çfarë është në vijat të trashës, se çfarë janë marrë vesh ata në Karađorđev. Edhe në të rastin ton, ne po shohim se cili është synimi i Serbisë, po shohim se çfarë po sillen në çarçe diplomatike evropiane, amerikane, ku dhe interesat e secilës palë, dhe atëherë e kemi shumë të qartë arsyeën pse ndodhen në veri këto. Në veri ndodhen për të treguar botës që Kosova nuk ka pushtet në veri të Kosovës, që nuk është në gjendje ta zgjidhë, nuk është në gjendje ta menaxhojë, që edhe qoftë edhe me ndihmën e ndërkombëtarëve që kanë këtu Prishtina zyrtare, Euleksin, KFOR-in, të gjitha këto që i shohin si instrument, mekanizma shtesë për të ndihmuar institucionet e Kosovës me realizu këtë qëllim, me gjithë këto Kosova nuk po mund të funksionojë, është një rrezik për rajonin, edhe duhet i vënë kapak kësaj pune. Edhe se si duhet vënë kapak kësaj pune, atëherë kjo zgjidhja është ajo, domethënë
supozot, ajo që është Serbia. Pse? Sepse nuk po funksionon shteti multietnik as në Maqedoni, por duhet me dhonë dëshmi tash pse s'po funksionon, se duhet me shti konflikt me shqiptarët dhe bullgarëve aty dhe me tërë kohën që 20 vite që kur është pavarësu Maqedonia, Amerikanët kanë investuar në ato që të përmirësohen marrëdhëniet shqiptare-bullgare. Jo vetëm mes shqiptarëve dhe bullgarëve të Maqedonisë, shqiptarët dhe maqedonët në Maqedoni, po bullgar pëlqyeni Maqedonës. Po mirë, Maqedonët janë bullgar, po sa ne kosovarët jemi shqiptar. Po është e njëjta paralelizëm mes Kosovës e Shqipërisë, Maqedonisë e Bullgarisë ose po është edhe deklarimi, domethënë se çka deklarojnë. Po, edhe Rumanisë e Moldavisë, Serbisë, Malitzi, po ne, merrem vesh të quajmë Maqedon, po kretë njësoj është, po flas në kuptimin etnik. Po, shka kontekstit. Se në kuptimin kombëtar, domethënë në kuptimin etnik ndallojnë, po nëse Maqedon në kuptimin kombëtar në Maqedon sepse deklarohen si Maqedon. Po mirë, është një temë tjetër vetëm në në kuptimin etnik, unë po flas. Mirë, sidoqoftë po kuptojmë për çfarë po flasim, por amerikanët kanë investuar në përmirësimin e këtyre marrëdhënieve. Dhe këto marrëdhënie kanë pasur probleme. Kanë pasur probleme për shkak se Maqedonia ka qenë e sunduar njësoj si Kosova që nga viti 1912, domethënë që nga lufta e parë ballkanike, kur u pushtu Kosova, pushtu edhe Maqedonia pi Serbisë dhe ai kanë ndërtuar aty mekanizmat ka rrjetën e vet të inteligjencës edhe në mesin e shqiptarëve, po besoj edhe në mesin e Maqedonisë, po besoj edhe në mesin e shqiptarëve, dhe sa herë që dëshiron ai me shkaktuar këto trazira po i nxit. Dhe është fakti që mediat serbe reagojnë edhe thonë dihet autori ka shkuar nga Kosova, etj, pse ato po dinë gjithçka, tregon një involvim të tyre në këto raste dhe besoj që edhe qeveria e Kosovës, edhe Shqipërisë, edhe Maqedonisë duhet me avo këto me vund spikam, këto me smelon veç hajtë më bo kishim i spodim që po ndodh, se nuk është interesionin. Po edhe me Kosovën. Në duhet të kuptojmë që Maqedonia nuk mund të bëjë as politikën e Kosovës, as politikën e Shqipërisë. Sigurisht që ka politikën e vete, por unë pajtohem me ato që tha Gimi që shkolla, se përket, po mendoj, është një lloj me ato të Serbisë, madje mund të themi që edhe ne kemi një lloj shkolle ngjashme ose të njëjtë me ato çfarë kanë në Serbi, por shteti Maqedon dhe shteti Serb janë dy sene shumë të ndryshme. Së pari, Maqedonia realisht nuk është një shtet i pavarur, ose është pak më i pavarur se sa që është Kosova, se që është Shqipnia, po më po flasim me terma reale, jo me formale, se formalisht gjitha këto janë shtetet pavarura sovrane, po në esencë as Shqipëria, as Kosova, as Maqedonia nuk janë shtetet pavarura. Serbia është një shtet i pavarur, që ka problem. Amerika e ndron kryeministrin e Maqedonisë, më tek, më s'i pëlqyje, a kryeministri i Serbisë nuk mund e ndron. Për çfarë po lufton, domethënë këtë qëllimi është me mrit të çaj situatë ku Amerika mundet me ndrru kryeministrin e Serbisë që ai nuk është në element. Dhe prandaj ka një dallim shumë të madh mes Maqedonisë edhe Serbisë. Kështu që në Beograd shihet edhe Maqedonia, edhe çështja e Kosovës, shihet në një vend ku kundërshtari i saj kryesor, se neve në Serbisë na bojnë hesap për kundërshtar. Shumë më realisht na kishim pas shef me një lloj atë, po ata konsiderojnë që Amerikën e kanë kundërshtarin kryesor, me të bëjnë negociata, bëjnë marrëveshje, lëshojnë pe deri diku ndaj aty dhe edhe gjitha këto bisedimet që udhëheq, edhe këto që udhëheq Dita Tahiri, atje i kuptojnë si një instrument të politikës amerikane, me cilën ata bojnë një farë kompromisi përkatësisht politikës perëndimore amerikane evropiane me ta. Dhe ata nuk po dorëzohen. Unë kam pas një artikël, një editorial në cilën ju kam sugjeruar që më mirë vjen më dorëzu, mos me luftu më kundër perëndimit, se sa që jeni duke, por ajo është votuar në Beograd, por nuk si duke politika e Beogradit po vazhdon me të vjetrën, po vazhdon me ato që ta luftoj perëndimin. Edhe në këtë drejtim, pse akti, për shembull, ne e dim që në Mitrovic ishte akti pastë terrorist, në vrasje në Maqedoni, po mendoj mund të konsiderohet një akt kriminal, vrasje, e cila ka për qëllim nxitjen e konfliktit.
revanshizm, nuk është problem për një shtet organizuar si Serbia, për shembull, me shku me u dhon pak drogë aty në simpatizerëve të Vardarit të aty tjerë edhe me thonë hajde më shoni shqiptarë, bëni këto, bëni ashtu. Për një shtet të organizuar, për një shtet që ka traditë gati 200 vjeçare, se në vitin 1878 është 13 korriku kur është njohur pavarësia e Serbisë, domethënë që 100 e sapo i bën, 30 kusur vjet. Por për to nuk është shumë problem me po këto problem. Problemi është që ne duhet ta vëmë këto në pa. Duhet t'ia vëmë këto në pa bashkisë ndërkombëtare. Kur flasin diplomatë perëndimor me përfaqësuesit politikë në Tiranë, në Prishtinë, në Shkup, ata flasin edhe me shqiptarët, edhe me maqedonët atje. Duhet më avu këtë në pa këtë gjë. Edhe mënyra më mirë që kam menduar që duhet jetë një kundërshtim i kësaj politike është kjo që kemi paralajmëruar protestën për 24 prill në Prishtinë, stop terrorizmit, me një parullë vetme, pa flamuj, pa parolla tjera, pa fjalime. Zoti Spahiu, por ne deri tash po flasim se çka po bën, siç po quhet edhe këtu kuzhina e Beogradit, kujt janë dora, kujt është, por cila duhet të jetë përgjigjja e institucioneve në Kosovë dhe në Maqedoninë këtë rast. Këtë mendoj që pikërisht këtë desha të flas. Përgjigjja së pari duhet që të artikulohet edhe të flitet pa ekuivoke për këtë. Nuk ka dyshim që nuk ka ardhur dikush në arab, a në amerikan, a në japonez që aktin terrorist Mitrovic ta ketë bërë. As edhe një shqiptar, edhe nëse ai që e ka vendosur shqiptar sigurisht është njëri që është ka kryer një shkollë dikun, ka kryer domethënë ka marrë një instruksion në Beograd, nëse është rastësisht po mendoj gjaku i tij, identiteti i tij etnik. Rastësisht e përjashton mundësinë që të mund fundit të dalin shqiptar. Unë përjashtoj mundësinë, nuk e përjashtoj mundësinë për policinë, domethënë për policinë sigurisht që për hetuese duhet me shikuar si personat edhe shqiptarët edhe serbë çdo lloj kombësie ose etnie me shiku, po mendoj me marr si dyshim edhe me analizu, me trajtu, por si kuzhinë ku u zi ky muhabet, për këtë nuk kam dyshim. Për këtë nuk kam dyshim që ngjarjet në veri dhe në Maqedoni janë të zira në kuzhinën e Beogradit. A Jovani, a Stojani, a cili është, a Hasani, a Hyseni, se mund t'jenë edhe shqiptarë ata që e kanë krye, po mendoj kryset e kësaj veprës. To nuk e përjashtaj. Por kuzhinën si kuzhinë, këtë unë si njëri që analizoj, që ditën natë studioj, merrem me këto gjëra, unë garantoj që kjo është kjo, dhe nuk mund të dalë që të është një kuzhinë tjetër që ka përgatit këtë gjë. Përgjigjja e institucioneve, domethënë përveç kjo, duhet jetë ne gjithmonë në aktet tona po fajsojmë qeverinë, sepse sigurisht përgjegjësia është kryesor. Por ne do të kuptojmë se nuk është çdo gjë në dorën e qeverisë. Është edhe ne si shoqëri duhet të reagojmë, duhet të veprojmë, duhet të tregojmë që ne jemi një shoqëri e lirë, një shoqëri demokratike, një shoqëri e pavarur, jo një shoqëri sklavësh, që udhëheq një njeri ose një qeveri ose një. Edhe pikërisht kur përmenda fjalën protestën 24 prillit, domethënë të menduar në sheshin Nën Tereza në Prishtinë, një orëshe, nga 12 deri në 1, është kjo një përgjigje që ne si ti dëshmojmë botës se jemi një shoqëri e kulturuar, që nuk i themi që kundërshtojmë terrorizmin, që terrorizmi është diçka e huaj për ne, që nuk na përket, edhe që ka rezon jo vetëm për veriun e Kosovës, që ka rezon edhe për Maqedoninë. Protest pasi se sulmi ka ndodhur në veri posaçërisht para 2 javësh. Është vonuar, sigurisht që është vonuar, është tepër e vonuar, por fatkeqësisht mekanizmat tonë janë të tillë, çdo kush që merr një iniciativë të mirë thotë çapo don me bë kjo, apo don me mbrit me bë çfarë funksioni politik do të marrë, cilo propavia, nuk e këshyrin veprimin. Veprimi është i thjeshtë. Ne pikërisht për këtë është menduar që në Kuvendin e Veçantë të Kosovës që mos me pas fjalime, mos me dal, pse me dal për shembull del Adriatiku me fol kush Adriatiku aty me
Adriatiku aty me dalë me folë unë me ngu. S'ka, as Adriatiku, as Negja, as Behari, as njani, po të gjithë ne si qytetarë, po e protestojmë po kundër një veprimtarie të tillë, kundër një rreziku që nesër mund të ndodh, ka ndodhur ndoshta me motive shtetënore, me motive të problemit veri, po ndaj Serbi Kosovë. Po nesër mund ndodh për shemb çfarë do të ndodhë shoqëria nëse në mes Prishtinës një drogagji që e ka mashtruar me drogë ai kolegu i vet, drogagjia tjetër, ka bombën në shkronja gjunë në shtëpi aty. A do të thojmë na, mirja ka bose pisi që u kona që ai viktima që u vra aty? Jo, që se është njeri që duhet ato do të merren institucionet, do të merr policia, gjykata, do të jo me gjubumën në shtëpi. Zoti Selimi, përgjigje institucionale. Po unë vazhdojnë me rezervuar. Vjet mos ta bini. Vetëm mendoj që radha do të jetë kundër të institucionet e Kosovës, policia, Euleksi edhe Kfori. Si institucion Euleksi është mision ndihmues. Jo, pajtohem. Jo, unë pajtohem, po duhet të akordohen. Veç pak, ata që kanë dalë aksionin e 25 korrikut, nuk e kanë dalë Kfori, nuk e ndalë ushtarët e Kforit me vrarë Enver Zymverin. Për ndalë strukturat paralele, domethënë nuk është ata më thonë me skeni se jo kemi ndalu. Po problemi u kon pa fuqia jon, na s'kemi kon zot me qiu aksionin deri në fund. Na s'kemi qenë s'kemi pas atë zotësime se sikur të kishim na marr pikat në edhe 30 me 20. Ish bo pak zhurmë, kish bo pak Rusia, atje në Kombët Bashkuar, kish atë, po kishin thonë është alatët tonë, kishin thonë është e drejtë e Kosovës me realizu suverenitetin dhe ish përfundu me qatë që ish kryaj ma bet. Sikur institucionet tonat kishin qenë ashtë fuqishme, ta realizonin ato me sukses. Fatkesisht ato nuk dështun në këtë gjë dhe është tjetër ma bet më s'i kthehemi prap kësojnë. Dhe këtu sovranitetin e shtetit ndoshta rrallë parë do duhet ta ushtronin të zgjedhurit e popullit. Shumë e natyrshme. Në koordinim. Adriatik, vetëm një digresion, desha, presidenti i Kosovës dhe kryeministri i Kosovës kanë bërë një gjë shumë të mirë, kanë dërguar telegram ngushëllimi presidentit dhe kryeministrit Maqedonisë për atje aktin kriminal për vrasjen e tyre 5 qytetarëve. Po presidenti Tadić nuk e di, ndoshta ka po unë se kam dëgjuar që ka dënuar aktin terrorist në Verit Mitrovicës. S'ekziston si president. Kryeministri i parlamentit nuk e ka bërë. Mirë, cili do lider institucional i Serbisë. Do duhej minimumi, po mendoj minimumi që do duhet kërkon leadershipi kosovar, shqiptar, përgjithësi, kërkon që thoshte bashkëbisedues dhe zetët e po shife, edhe këtë akt terrorist nuk ka dënuar me përmend, me i thonë 2 fjalë barëm, ne e dim që ka po vetë, po pak nëse ka pos as mu distancu për ti. Drejtek më lejo edhe njëherë të shfrytëzoj këtë emision autoritativ, po më duhet për një çështje që lidhet me temën të cilën po trajtojmë, që të ftoj gjithë qytetarët e Kosovës që me 24 prill të martën nga ora 12 deri 1 në sheshin Nën Tereza në Prishtinë, protestojnë heshtarëzi, vetëm me një parull të vetme, stop terrorizmit, as një parull tjetër, as një fjalim, as një flamur, as një shenjë tjetër, po vetëm me heshtje të tregojmë që populli i Kosovës ja vën drynin kësaj dukurie e cila mund të jetë shumë e rrezikshme për Kosovën, do të stop terrorizmit dhe asgjë tjetër. Faleminderit.